Sot do të them kena me boçat efekt, qysh me udoksin ëndër, që to janë bazuar më shumë në filma, se deri tash në filma e kam pa që në çat mënyrë paraqiten ëndrrat. Do sa ne vizlojm pak më shumë, nuk shihet këtë qartë, do të them ka pak blur në ta, se zbesoj që kanë kushtesha ëndrrat 4K. Që vi bjene është pak ma troubled, edhe me dy efektet vugla kena me arrit me bo. Editimin kena me bo në Premiere Pro. Unë e kam dy video ashtu, njona është këtë qifti të nejtë offer dritarës, edhe një e kam qëtu qytetin. Që ka bojna fillim e morëm një adjustment layer, që to e kryoj në nja, edhe për shumë li len qyshën që këtë për sekuens, e bojna OK, edhe e bojmë drag and drop në timeline. Edhe zgjosëm sa është video për shemë. Pse nuk i qesmi efektet direkt në video, është se adjustment layer tani mujna me ndryshun ta, me bo opacity matë vogël, matë modhe, ose me prej, me shkurtu, që në klip ka njëherë nuk del mirë. Edhe shkojmë të effects, e lypum Gaussian Blur, ose Gaussian Blur, varë që shë thoni jo. Shkojmë të effect controls, edhe të blurriness, tash e ngrejmë blurriness përbojna për shemëll 100. Edhe që ta repeat edge pixels, doni me kliku që mës me elon këtu onash me të ziz. Përvreni onash? Qështon? E di që sështu dok minis tash më sëgot, ne? Të opacity, ja ullim opacity e bojmë dikon 45%. Edhe përvreni që tash veç u bo së kur glow effect, edhe së kur migle, blur, të më thonë, i ka ardhë forma pak si në ëndër. Tani të adjustment layer mën është blend mode me ndryshu, varo që shtyt pëlqen klip, për shemëll më është me bo lighten, mën është me bo overlay, mën është me bo screen, që edhe screen në reshë mirë, janë ngrit pak ndryqimin. Dhe më thonë kjo varo të prej preferencat tua. Edhe të dyta, mujna me shku tash të effects, me lyp VR glow. Që kjo? Kjo për me pos efekt, du të me qitë në video, ju në adjustment layer, e qesëm në video, edhe këto kena mundësi tani me ndryshu shumë sene. Për shembull të e para të luma threshold, sa ma poshtë numri, ma shumë ban vizlim, sa ma nalt numri, ma pak. Edhe na i këshumë lonë dikon 0.8. Që ka mundi me bo qëto është me bo use tint color, edhe dhe me thonë që të glowin që pesherin apër drita, mundi me bo ngjyrën që ju dëni. Për shembull mujna me bo të kuqe, nëse ty po të pëlqena. Për vreni që ta shu boj kuqe. Ose hekum këta krejt edhe e lojna qështu qyshke. Edhe për videon tjetër në këtë rast, mujnë veç me ngre adjustment layer, me këqy që kena bo që ju shtek. E morëm këtë VR glow edhe e qesëm të kjo. Për vreni që kena shtu shumë VR glow në këtë rast, që ka që po më pëlqen. Edhe tash dalimi se qyshu konë maheret, qyshtu konë maheret, edhe tash u bo qyshtu. Në shpresë që ju ka pëlqy, nëse ju ka pëlqy që ke video bëne like, po nëse janë të të pëlqy dhe që të tutoriala shumë, po në subscribe channelit se... Se kom e post halo ma shumë kësi video, edhe na shihim në video në arshme. Peace out.